përdor një liçen që është një ndarm dysh, ta përdorin të dyja palët po Imranin, që duan ta vendosin në emrin liçeni Trump. Ndërkohë, vim në Shqipëri tek inserti numër 5, regjia. I kam shkruar letër sekretarit Blinken se ky vendim bazohet në lobimin korruptiv të Edi Rams dhe George Sorosit. Dhe unë të garantoj se në atë kohë nuk dija asgjë për afrinë e madhe familjare të sekretarit Blinken me George Sorosin. Koha provoj se jo vetëm Edi Rama dhe George Soros, por në këtë lobim korruptiv, një rol shumë aktiv ka luajtur Meg Gonigal. Unë nuk isha ndigjur për këtë njëri, por kjo tashmë është e vërdetuar plotësisht. Goditja që morën në Shtetet Bashkuara ekstremizmi majt i udhëhequr nga George Soros do vidhen në Shqipëri, masi nuk do mbështeten më, siç janë mbështetur. Klementin, ja të kemi dhe Zotin Berisha, i cili në një farë mënyre po i referohet Donald Trumpit, shtjellon edhe çështjen e non gratës. Çfarë do të prodhojë rizgjedhja e Trump për Sali Berishën edhe për opozitën më pas? Shikoni, ajo që mund të them unë është që investimi kryesor amerikan në Shqipëri është reforma në drejtësi. Dhe si e tillë, ajo është investim, do më dhe është instrument politik, gjykoj unë, i Amerikës për të ndikuar punët e veta ose interesat e veta në vendin tonë dhe më gjerë, sigurisht. Kështu që në këtë kuptim, ky instrument unë gjykoj që do vazhdoj. Nuk besoj se amerikanët do heqin dorë nga kjo reforma në drejtësi. Nuk është se ardhja e Trumpit do të thotë që reforma në drejtësi do shkojmë mbrapa apo do i humbasë rëndësinë. Në kohën e Trumpit u bë. Pikërisht, në kohën e Trumpit u bë. Jo, po ka pas ndonjëherë zëra ka futur. Ambasadori aty e bëri jurikim për aty me. Jo, patjetër, patjetër, pa diskutim, nuk po them që jo. Jo, për ndihmën e asaj që po thoni thjesht. Kështu që ideja është që kjo do vazhdoj, por ndoshta unë mendoj që mund të ketë, si thosh, mund të trajtohet siç trajton Trumpi gjërat, çdo gjë në një farë mënyrë. Pra, jo dhe aq në terma aq parimor, ku di unë, por për shembull mund të kemi mbase një ndoshta një lëvizje pak më fleksibël të këtij instrumenti që është reforma në drejtësi. Më fleksibël do thuash, më kur them më fleksibël, më të dobësuar? Jo, më dobësuar. Se po drejtësia kur bëhet fleksibël, shikoni, në momentin që unë jam duke thënë, dhe këtë unë regjia më nxit pak të fotën që është pas meje, lutem, se unë i qëndroj kësaj që thash, që është instrument politik. Po, absolut. Reforma në drejtësi, SPAK-u, e gjitha këto institucionet e tjera të reformës. Dhe ja te ke foton Klementin. E shoh foton. Po e ngjashme është historia më pak. Shikoni, kur do të jesh jesh shkaktori i madh. Jo, kur do. Përpjekjet që ka bërë doktori pra për të ngjarë pra në historinë e vet asaj të Trumpit edhe për si thosh proklamuar një rikthim po aq, një comeback, si më thon, fuqishëm si ajo e Trumpit. Sigurisht janë pjesë e propagandës po që mund të bëhet. Klementin, është e njëjta analogji. Drejtësia në SBA ka goditur Trumpin, drejtësia në Shqipëri e Sorosit ka goditur doktorin. Po, Trumpi ka goditur Kapitolin, Berisha ka goditur Lulin. Po më i sakt po, fare ti. Analogjia e gjës, pavarësisht ndërhyrjes tënde, analogjia e gjës është edhe Berisha është i përsekutuar nga drejtësia e Sorosit, se kjo është ajo që thotë. Unë nuk dua të hyj në çështjet e drejtësisë sepse nuk jam as jurist, as nuk mund ta ndaj unë të ligjshme nga të ligjshme ose ka drejtë apo jo doktori. Nuk hyj kësaj gjë, por Trumpi është një biznesmen që ka hyrë në politikë për të ndryshuar politikën. Doktori nuk është një, nuk e di, ka qenë doktor dikur, po e dim që ka një 30 e sa vjetë që është në politikë. Dhe nuk besoj se pritet nga ai të ndryshoj sistemin politik shqiptar, të sjellë rizikë. Nuk është anti establishment. Një korrigjim të vogël duam. Një korrigjim të vogël duam. Doktori nuk ka 30 vjet, doktori ka 54 vjet në politikë, sepse ka qenë sekretar partie. Po profesor, nuk është se s'ka bërë ndryshime. Për shembull, sapo bëri mbylljen e listave me Ramën, ndryshim goxha
demokratik është, mbylljen e listave, ndryshe nga që a dikton kushtetuta, e bëri doktori. Tani, a janë të mira apo jo ndryshimet që a i bën, është një debat tjetër. Hajde, unë mendoj se ka bërë shumë mirë. Po flasim për risi, Flogert, se Trumpi... Për risi është të mbyllësh listat. Trumpi ka ardhur të sjellë diçka ndryshe, diçka për ta freskuar politikën amerikane. Është anti-establishment, pra. Nuk shohim që doktorit i shërbej këtyre lëvizjeve anti-establishment. Duke se po e fërton. Mendoj që qasja e Trumpit dhe këtyre probleme do tjetë jo ajo që ka pasur për 4 vjeçarin e parë. Tashmë është 4 vjeçari i fundit që Trumpi është mbështet, pra nuk mundet më të zgjidhet president, nuk vjen më. Dhe do i duhet atij të ngrihej një farë legjitimiteti, pra të lëjë një diçka pas. Diçka që të jetë për mirë, jo të harrohet pra Kapitoli. Dhe prandaj them që edhe qasjet e tij nuk do jenë ashtu siç e mendojmë ne, do të jetë shumë më fleksibël Trumpi tashmë në qasje se sa ka qenë në 4 vjeçarin e parë. Besoj që ai imponon vetë situata atij këtë gjë. Për të qenë fleksibël, po thua? Për të qenë fleksibël, atë mos. Shikoni që fjala fleksibilitet, po, fleksibilitet shkoi edhe te Trump. Ndërkohë Flogert, një koment për sa i përket thash edhe rikthimit të Donald Trump dhe efektin që Donald Trump do ketë, le të themi, në këtë tani do të jem serioz apo jo serioz e dua domosdoshmë një tjetër më shumë se ç'bër. Është shumë e vështirë të jem dhe serioz. Për shembull, Rama shfaqet shpesh me djalin e George Sorosit. Rama ka qenë një nga njerëzit e ftuar në dasmën e George Sorosit. Pra Rama shikohet si Benjamini i George Sorosit, që është edhe armiku i Donald Trump. A do të prodhoj kjo pasoja rikthimi i Trumpit pasoja për Edi Ramën, se kjo është ajo narrativa që pasoja pozitive. Që... Patjetër. Nëse ka një pra, të ngjashëm të vogël. Shiko pak të tweetin e Michael Flynnit. Pra do bë një task force për të goditur pikërisht metastazat e Sorosit është ideja. Po, nuk goditet metastaza në Tiranë bur tani se e kemi bërë Shqipërinë epiqendrën e Sorosit se lam namo bur. Që jemi kthyer në jo ti ë, jo, po pse ta këtu? Pse mendon që do ketë pozitive për Ramën? Thua, po ta them unë. Edi Rama dhe George Soros dhe ky Donald Trump kanë një ngjashmëri të frikshme në mënyrën si mendojnë gjërat. Pra janë pragmatist, janë njerëz të marrveshjeve, të dilleve, e ke parë Ramën dhe me Lulin 17 maj, u ulën dhe nuk dolën pra marrveshje. Se takoi njërin SBA apo. E pe edhe me Berishën Ramën që ul dhe bëri marrveshje për mbylljen e listave dhe për amnistinë penale, e pe. Prapë të mbyllën listave. E pe Ramën që nuk ndërhyrin zgjedhje këtë radhën SBA. E pe, se Albini shkoi dhe bëri fushat me Kamala Harrisin. E pe Ramën bëj fushat për njëri. Berisha doli dhe deklaroi kush është demokrat. Po tani më fal, Unë flas sipas kësaj timës o Buran, jo sipas Berishës. Berisha është nuk krahason dot me doktorin. Po pse nuk do? Pse nuk do ket ndikim Shqipëri Trump? Do ket ndikim, do ket. Se nuk po dhem pasojë apo ndikim. Do ket ndikim, do ket ndikim, po do ket ndikim pozitiv. Këtë po them. Po them që në Shqipëri Trumpi ka një të ngjashëm që quhet Edi Rama. Dhe me Edi Ramën ka treguar që Edi Rama i ka thënë fjalën e fundit në 2016-ën. Po. Dhe Trumpi pastaj dhe gjithë kabineti i tij kanë patur marrëdhënie shumë të mirë dhe siç shkon dasmën e djalit të vajzës Sorosit Rama, vjen dhe ha e pi dhe rrin gjithë jugun me kalamajt e Trumpit më dhe me dhëndrin, me vajzën, me Ivankën, po, shumë rrat. Po libri i Kamales me parathonje. Kushe? Libri Kamales. Po lëri më këto ore është, nuk e kuptojmë, është biznes kjo punë, o mi vujim. Kjo punë është biznes. Është biznes. Pa tjetër. Amerikanët, Trumpi do që, po e marrë nga ana politike tani, geopolitike, Trumpi do që në Ballkan të ketë vendet sigurta që janë baza të Amerikanë. Stabilokraci. Po, e ka. Ka Ramën. Ska pse të shpiki raketa. Po, do të thuash ti që ky Rama, ky Rama korruptuar as mund të ketë stabilokraci. Ky Rama është dhe shok me Sorosin, thua ti, me drejtë. Jo, dhe sot narrativa. Po, apo, ai thot, Trumpi thot, po mirë më. Sorosi epiqendrën e ka në Tiranë, e godas në Amerikë Sorosin. Rama, çfarë duket Rama? Duket njëri që s'di të bëjë marrveshje dhe ka për të thënë Trumpit, jo, unë nuk bashkëpunoj me ty se ti je kundër mentorit tim politik George Sorosit. Jo, më jo. Rama ka për të bërë me të diplomaci dhe ekonomi. Dhe Trumpi do të bëjë diplomaci dhe ekonomi. Dhe a do jetë lajmi keq për Albinin prap
që Rama, Rama, Vučić, Trumpi e gjithë do jenë në një linjë dhe Albini si do jetë tek punë. Absolutisht. Vučić e ka zgjedhur atë. Pastaj këto historitë me non grata, që do hiqen non grata, do zhbëhet reforma drejtësi. Këto janë shaka për militantët. Mos i diskutojmë, sepse ata mërziten militantët, thonë po këta pse na thonë nuk do hiqet, edhe pse nuk ka rëndësi. Ajo i lëm ta besojnë ashtu. Non grata ka filluar në 2016-ën, është mbyllur në 2021-shin, 2017-ën, fal. Po. Nga ana tjetër, reforma drejtësi është votuar në të gdhirë të 22 korrikut, 2016-ën, ndërkohë Trumpi kishte ardhur që në janar, 6 janar 2016-ës, pra 6 muaj para, janë jetëzuar dhe kanë lindur institucionet e drejtësisë me Donald Trumpin president, e kupton? Me Grenella dhe me gjithë tjerët ambasadorët e vërdall, dhe kjo historia që e ka bërë Soros si reformën drejtësi, është një bullshit i atyre që kanë hallë të tyre, se po të kishte bërë Soros si reformën drejtësi, ministrat e Ramës, deputetët e Ramës, kryebashkiakët e Ramës sot do ishin duke bërë atë që thon prokuroria që kanë bërë para se të ishin. Trump ka deklaruar që do lirojë Imran Khanin në Pakistan, që është dënuar, që është hedhur, rrëzuar nga pushteti nga Donald Luja. Po pra, po tani çfarë më thua që çfarë më thua? Jo, po them që Donald Trump mund të marrë vendime të tilla, edhe pse një administrat tjetër para tij mund të ketë po pra, pas vendime. Po, është administrata e tij që i ka bërë gjitha këto që ka bërë në Shqipëri. Një, dhe mos krahaso kontekstin e Shqipërisë dhe të Ballkanit me kontekstin e atij Arkanit që thuhet atje më tanë. Janë dy kontekste, po pra, janë dy kontekste që nuk kanë asnjë lidhje me njëra tjetrën. Jo, kanë lidhje sepse atje kanë, domethënë, është rrëzuar nga pushteti Imran Khan nëpërmjet një puçi që është bërë nga Donald Lee. Po pra, puçi. Po pra, po nuk ka ndosë këtu ajo. Këtu ka ikë Sali Berisha në 2013-ën me votë. Po, është arrestuar pa asnjë provë. Po është arrestuar, po këto pra, kjo jo u bë po të bëj. E kuptoj më jeni siklet, por përpiqesh të bësh atë që nuk e beson. Unë të kuptoj. Jo, jo, unë po përpiqem të bëj atë që nuk kemi provuar këtu, po pra po. E kuptoj, e kuptoj. Po, dritan. Unë do të thoshë që e para flokëve thotë që janë njësoj Rama me Trumpin. Gjashmëri janë atipik si politikan, ëh, mos. Rama është i marr, ai tjetri s'është i marr, është biznesmen. Rama s'është marr ndonjëherë me biznesmen, me biznese. Po është njëri i marr që na ka rënë për hise, po. Për hise. Rama Lozi, po dit Lozi. Dhe Lozi deri në fund me çështjen e Sazanit. E bëri publike për të krijuar një opinion, nuk e çoi në asnjë moment te presidenti për ta nxjerrë nga përhapja e forcave të armatosura ishullin e Sazanit. E ruajti deri në fund për të parë se si do ndodhin zgjedhjet në Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Tashmë që zgjedhjet i fitoi ai që duhet i fitonte, edhe Rama do Lozi në këtë aspekt. Vučići ka lozur para Ramës dhe Lozi qartësisht pra pa pritur zgjedhjet ja dha kazermën ushtarake totalisht të zëndrit të Trumpit, pati edhe probleme politike brenda për atë vendim që mori, pati protesta për atë vendim që mori, por ishte vendimi i tij politik. Pra Vučići e ka bërë zgjedhjen shumë më përpara se sa. Ndërsa Rama ka lozur në këtë moment. Pra dhe Lozi dhe po pret pritet të konsoliduar pozicionin e tij. Shiko, pozitat i konsolidon në momentin që do arrijet ajo marrëveshje. Por, nuk është se i cënohen pozitat me ardhen e Trumpit, dhe sikur mos të arrijet ajo marrëveshje, nuk i cënohen pozitat me ardhen e Trumpit. Për arsye se Shqipëria është një vend i NATO-s dhe jemi vend i ekstrem, pra jemi në fundin e NATO-s. Jemi përballja e fundit të NATO-s me lindjen. Kështu që nuk ka për të cënuar në atë aspekt, sepse askush, jo vetëm Trumpi, por çdo kush, sepse Trumpi nuk marrë vendime vet. Pra në momentin që duhet të lëvizë politikën në një vend Shqipërisë, në një vend të NATO, në edhe Pentagoni. Pra nuk mundet të destabilizohet një vend, Shqipëria, politikisht si antar i NATO, sepse destabilizimi i Shqipërisë politikisht do të sillte destabilizim të Malit Zi, destabilizim të Kosovës, destabilizim të Maqedonisë. Ka dhe check and balance, dhe përndër shë bërë, nuk është gjithë tre shtete të NATO-s të cilat do të shkonin një destabilizim. Dhe kujt do i shërbente kjo? Pra do të hapte një konflikt të ri. Pra nuk do ta lindë Pentagoni në këtë rast, në asnjë moment. Dekor. Për këtë arsye them që nuk do jetë më Trumpi që ne mendojmë do vjetë që bëni kështu se them unë. Se nuk do jetë ai Trumpi pasi mjafton të shohësh deklaratën e Trumpit që bëri para një muaji përpara se mbyllte fushatën që në qeverinë e re asnjë pjesëtar i familjes time nuk do të jetë pjesë as i këshillar dhe as kund. Pra nuk do të, pra, të thotë që gabimin që bëri herën e parë nuk do të bëjmë më së dyti.
Sepse ishte gabim totalisht. Pra kishte edhe vajzën edhe dhëndrin këshilltar. Po pra, po ne nisemi. Ishte një nepotizëm i paparë, do të thotë. Për gjykuar atë që do ndodhë në Ballkan, po ne nisemi nga premisat jo, e 2016-2020. Patjetër, po ama do marrim edhe deklaratat e atij që ka bër. Pra ai shiko, pra ka po korrigjon vetveten. Po korrigjon vetveten, pra. Dhe ky korrigjim do të thotë që do bëhet edhe korrigjime të tjera, pra do thotë që ky person është i interesuar të korrigjojë. Që kjo mund të ketë pasojë politike. Jo, në asnjë moment do ketë pasojë politike për Shqipërinë. Sepse Shqipëria do të Ramën, jo për Shqipërinë, për Ramën po them. Po pati Rama ka dhe Shqipëria sepse mandatit katërt. Po se jo, po pati Rama ka dhe Shqipëria. Rama nuk është se po jo, mos se si do të arzosh Ramën? Ti opozit nuk e. Le të flasim, a do ta flasim, atë flasim. Kush do të arzojë Ramën? Po bravo. Do vijë ai do të arzojë.